Henry. Se keni lën, vetëm ishin lën. Pse keni lën vetëm? Pse? Kas babash, nëne, ka rritur, mos qënë. Mërë vesh apo jo. Dërgojnë ka fësit bukë të haja tje. Mos ankoj. Ka le kësa të duash, për i në qënër. I në të poshtër. Përse? O përsa syrë nuk e në dimoni nene në baban. Ka për kokën o kokën. O. Thilë në mendjes. Të poshtër. Të poshtër. Pse këshu? Përse? Përse bëni kështu nuk i doni prindrit? Përse nuk e doni njëj tjetrin? Dhanë, babanë, dhaxanë, dajonë, e kuto që ini? Doani më njëj tjetrin, doani, se të vinë ja. Po i kështu 800, 800, 1 milion, 2 milion, 3 milion, po i kin. Qa do bëni atje? Me një dhe do të mbushë tjera, ka shina në mungot. Atje do të fujnë. Ejo, e kështu u themunë. Ta dini me ditur, që është për që qarë, më për qarë, a më një vesh, dy gjoni, qarë përbe, dy gjoni, që do pasurin, më, që do pasurin, dojni, më, dojni e prindin, i kini vetë, më, gjuna, ta kemun këtë shtetë, të vëca ligje, të gjithë dhe, u pushkatoj, po më zdeshë nenën, baban, dhanë, motrën, kushërinin, të gjithë. U japë një apel, besoj se kjo është një besim që bëri dhe Zoti u mlodhi në shtëpi, të bizetoni, të diskutoni, një i tjetëri ta doni, se 2 metrë rëndë kini, në do të gjëvini, në do të shkoni. A, to kisha ndorë unë. Ma e di, se që punonja.